Përshëndetje të dashur nxënës. Shpresoj që të jeni mirë më shëndet dhe jeni bërë gati për orën e matematikës. Sot, bashkë me ju, do të jem unë mësuesja jehun. Në orën e matematikës, sot do të zhvillojmë njësinë mësimore të cilën e keni punuar edhe dje. Kështu që është leximi dhe shkrimi i numrave të mijëshes së parë, faqe 35. Gjegjeza për ju të dashur nxënës është: jam me vija, jam me katror, më vetë më merni, kur shkoni në shkollë. Nxënës të dashur, më ndani se cila është përgjigja kësaj gjegjeze. Fletorja. Çka duhet të kesh afër vetës? Afër vetës duhet të kemi librin Matematika 3, fletorën, lapsin, gomën, si dhe dezinfektues. Leximi dhe shkrimi i numrave të mijëshes së parë. Fillimisht, të dashur nxënës, po shohim që i kem të paraqitur disa numra, por në ngjyra të ndryshme. Shikojmë, numri 4, po shohim afër e ka shkronjën Q të madhe të alfabetit. Numri 5, ka ngjyrë të kaltër dhe afër e ka shkronjën Dh të madhe të alfabetit që nënkupton 10-she. Numri 6 ka ngjyrë të gjelbërt dhe afër e ka shkronjën 1 të madhe të alfabetit dhe nënkupton 1-she. 4 herë 100 bëjnë 400. 5 herë 10, 50. 6, herë 1, 6. Kemi fituar numrin 400, 50 dhe 6. Tani i bashkojmë 1-shet, 10-shet dhe 100-shet. Cili numër e fitojmë të dashur nxënës? 456. Ju lumt. Vazhdojmë tutje. E kemi të shënuar poshtë numrin 729. Detyrë për ne është që këtë numër të zbërthejmë në 100-she, 10-she dhe 1-she. Sa 100-she i ka numri 729? 7. Ju lumt dhe po e paraqesim me katrorin më ngjyrë të kuqe. Sa 10-she janë? 2. Ju lumt. Sa 1-she? 9. Cili numër tani ne duhet shumëzuar me numrin 100? Me numrin 100 duhet shumëzuar numrin 7, sepse është 100-she. Cili numër duhet shumëzuar me numrin 10? Me numrin 10 duhet shumëzuar numrin 2. Cili numër duhet shumëzuar me numrin 1? Numrin 9, sepse është tek shifra e 1-sheve. Ju lumt. Sa bëjnë 7 herë 100? 700. 2 herë 10? 20. 9 herë 1? 9. Pra, kemi fituar numrin 729. Kur i bëjmë së bashku, fitojmë rezultatin 729. Vazhdojmë tutje. Zbërthejmë numrat në 100-she, 10-she dhe 1-she. Kemi të paraqitur numrin 439. 4 herë 100 plus 3 herë 10 plus 9 herë 1. 948. Më thoni të dashur nxënës, si vazhdojmë tutje? 9 herë 100, ju lumt, sepse 9-shi tregon shifrën e 100-sheve
dhe duhet shumëzuar me numrin 100. Pastaj, 4 herë 10, sepse numri 4 tregon shifrën e 10-sheve dhe duhet shumëzuar me numrin 10. Pastaj, 8 herë 1, sepse 8-shi është 1-she dhe shumëzohet me numrin 1. 543. 5 herë 100, sepse 5-shi tregon qindëshe dhe shumëzohet me numrin 100. Pastaj, 4 herë 10, sepse 4-shi tregon 10-she dhe duhet shumëzuar me numrin 10. Pastaj, 3 herë 1, sepse 3-shi tregon 1-she dhe duhet shumëzuar me numrin 1. 784. Shikojmë fillimisht shifrën e qindësheve. Është numri 7 dhe duhet shumëzuar me numrin 100. Pastaj, shikojmë shifrën e dhjetësheve. Është numri 8 dhe duhet shumëzuar me numrin 10. Shikojmë shifrën e njësheve. Është numri 4 dhe duhet shumëzuar me numrin 1. Ju lumt. Dalim të kushtrimi numër 8. Të plotësojmë barazimet. Kemi fillimisht numrin 687. I kemi 600-she, 80-she, 71-she. 6 herë 100 plus 8 herë 10 plus 7 herë 1. 345. Barazim. I kemi 300-she, 40-she dhe 51-she. Në momentin që themi 300-she, nënkuptojmë që duhet shumëzuar me numrin 100. 3 herë 100 plus 40-she, shumëzojmë 4 herë 10 plus 51-she, shumëzojmë 5 herë 1. Vazhdojmë tutje, e kem numrin 785. Sa qindëshe i kemi të dashur nxënës? 7. Sa dhjetëshe? 8. Po njëshe? 5. Ju lumt. Tani shikojmë numrat e paraqitur se me cilët numrat të tjerë duhet shumëzuar. Cili numër duhet shumëzuar me numrin 100? Numri 7, sepse të rëgën qindëshe. Cili numër duhet shumëzuar me numrin 10? Numri 8, sepse të rëgën 10-she. Cili numër duhet shumëzuar me numrin 1? Numri 5, sepse të rëgën 1-she. Në qoftë se i shumëzojmë 7 herë 100, cilin rezultat e fitojmë të dashur nxënës? 700. 8 herë 10, 80. 5 herë 1, 5. Ju lumt, pra, numrin 785 e zbërthyem në qindëshe, dhjetëshe, njëshe. Pastaj e shumëzuam me numrin 110 dhe me numrin 1, dolëm tek rezultati 785. Vazhdojmë 954. Cila shifër të rëgën qindëshe? 9. Po dhjetëshe? 5. Cila shifra njësheve?
4. Cili numër duhet të shumëzuar me numërin 100? Numri 9, sepse të rëgën qindëshe. Cili numër duhet shumëzuar me numërin 10? 5, sepse të rëgën 10-she. Cili numër duhet shumëzuar me numërin 1? 4, sepse të rëgën 1-she. Duke shumëzuar këta numra, fitojmë 4, më falni, 9 herë 100, fitojmë prodhimin 900. 5 herë 10, fitojmë rezultatin 50. 4 herë 1, fitojmë prodhimin 4. Ju lumt. Dalim të kushtrimi numër 9. Të njësojmë shumën. Kemi 200 plus 70 plus 9. Sa bëjnë të dashur nxënës? 279. 500 plus 90 plus 4. Bëjnë? 594. 700 plus 70 plus 7. Bëjnë? 777. 800 plus 20 plus 1. Bëjnë? 821. 300 plus 60 plus 4. Bëjnë? 364. 400 plus 80 plus 7. 487. 500 plus 50 plus 8. Bëjnë? 558. 600 plus 30 plus 9. Bëjnë? 639. Detyr. Vazhdoni plotësimin e rubrikave duke gjetur shumën. Dalim të kushtrimi numër 10. Të shkruajmë numrat 3 shifror të formës. Numri A herë 100. Numri B herë 10. Dhe numri C herë 1. Nëse, të opsioni A kemi. Numri A ka vlerën 3. Të shkronja B kemi vlerën 4. Të shkronja C kemi vlerën 6. E bëjmë. Tani shkronjën A e zavendësojmë me numrin. Në vend të shkronjës A shkruajmë numrin 3. 3 herë 100. Plus, në vend të shkronjës B shkruajmë vlerën 4. 4 herë 10. Plus, në vend të shkronjës C shkruajmë numrin 6. 6 herë 1 dhe fitojmë 3 herë 100, fitojmë prodhimin 300, plus 4 herë 10, fitojmë prodhimin 40, plus 6 herë 1, fitojmë prodhimin 6. Tani këto rezultate duhet të mblidhen. 300 plus 40 plus 6, bëjnë 346, ju lumt. Dalim të opsioni B. A është barabart me 4, B barabart me 4, C barabart me 8. Shikojmë, tek vendi i shkronjës A, duhet të vendosim nxënës të dashur cili numër?
4, ju lumt, 4, herë 100, plus. Tek vendi I shkronjës B, vendosim për seri numrin 4. 4 herë 10, plus. Tek vendi I shkronjës C, vendosim numrin 8. 8 herë 1. Tani, detyrë për ne është që këta numra të shumëzojmë fillimisht. Sa bëjnë 4 herë 100? 400. 4 herë 10? 40. 8 herë 1? 8. Vazhdimi detyrës është që të mbledhim këta numra. 400 plus 40 plus 8 bëjnë 448. Vazhdojmë tek opcioni C. A ka vlerën 1, B ka vlerën 9, C ka vlerën 3. Shikojmë, cili numër do të vendosim në vend të shkronjës A? Do të vendosim numrin 1, pra 1 herë 100, plus në vend të shkronjës B vendosim numrin 9, 9 herë 10, plus në vend të shkronjës C, cili numër e vendosim? 3 herë 1. Në vazhdim, këta numra duhet të shumëzohen. 1 herë 100 bëjnë 100. 9 herë 10, 90. 3 herë 1, 3. Tani këta numra duhet të mblidhen. 100 plus 90 plus 3 bëjnë 193. Detyrë, vazhdo për të shkruar numrin të opcioni D. Mësuesja shpëson që detyrat ishin të kuptueshme për ju. Unë ju përshëndeti duke ju uruar shëndet dhe suksese. Miru takofshim!